restoranti vendos një frigorifer në rrugë për të larguar urinë të pastrehve. Restorantet çojnë dëm një sasi të madhe ushqimi dhe shumë produkte të tjera përfundojnë në qesjen e plerave, në vend që të shkojnë në barkun e njerëzve. Pronari një restoranti në Indi ka parë një grua të pastre që të hajë nga koshi plerave dhe kjo e bëri atë të reflektojë për të bërë diçka. Minu Paulin pati një ide brillante. Duke ditur që restoranti i tij prodhonte ushqime, mendoi që të vendoste një frigorifer jashtë në rrugë, kështu që njerëzit në nevojë mund të vetë shërbeheshin. Ai ishte i hapur për 24 orë në 24 në 7 ditë javës dhe kushdo është i lirë që ta përdor atë. Frigoriferi merr rregullisht ushqime dhuratë nga klientët e restorantit dhe persona të tjerë. Njëkohësisht Pauline lë çdo ditë rreth 75 apo 80 porcione me ushqim. Paratë janë të tuat, ka shpjeguar ajo. Por resurset i përkasin shoqërisë. Ky është mesazhi që dua të jap. Paratë janë të tuat, ka shpjeguar ajo. Por resurset i përkasin shoqërisë. Ky është dhe mesazhi që dua të jap. Nëse hedh paratë e tua, po shpenzon resurset e të gjithëve. Një iniciativë ngjashme ishte bërë më parë në Arabinë Saudite nga një person anonim. Kjo është me të vërtetë një shprehje dashurie. Është e bukur dhe duhet të ndodhi gjithandaj.